Kavaja njihet si një nga bastionet e Partisë Demokratike, por Enkeleda Libeaj beson se ata që kanë mbështetur me vot këtë forcë politike nuk e kanë vënë re se ajo ishte larguar nga idealet e djathta. Partia Demokratike nuk ka qenë ideologjikisht e qartë gjatë gjithë së kohës. Tani është momenti. Tani është momenti pikërisht ta krijojmë ashtu siç realisht ky vend, kjo shoqëri europiane siç është Shqipëria meriton një forcë qartësisht të djathtë. Mbështetësit i quajnë si një familje dhe para tyre pranon problemet e brendshme. Por thotë se rikthimi i PD në pushtet do të jetë edhe fundi i tranzicionit. Është vetëm Partia Demokratike ajo e cila sot edhe pse sulmuar nga gjitha krahët, nesër është e vetë një shpresë, është e vetë një shpresë për rritjen dhe ku do t'hidhet i gjithë investimi i të gjitha tyre të cilët ja duan të mirën Shqipërisë. Brenda dhe jashtë, dhe jashtë vendit. Koha e regjimit Edi Ramës ka marrë fund. E mban e jetë Sali Berisha, e mban e diktaturën. Në shumicën ndërmuese të bashkive, grupimi i tij nuk po merr pjesë në garën për kryetar. Ali Bej thotë se luftën do ta bëjnë në terren e këshillave bashkiak, ku gjithashtu jo kudo ka garuar. Kështu do të fillojmë me Partia Demokratike, pak nga pak. Sot në këshillat bashkiak e nesër në qeverisje. E kemi kaluar dikur, këto situata do t'i kalojmë edhe tani. Ndaj është shumë e rëndësishme që të kemi përfaqësues dinjitoz në këshillin bashkiak. Njerëz që kanë reputacion, njerëz të cilët kanë treguar edhe në të shkuar në tyre, që janë njerëz që nuk bëjnë kompromis. Ali Bej kërkoi që asnjë votë mos shkojë për koalicionin Bashkëfitojmë, pasi ky është një vendim politik.